Kryetari i Partisë Demokracia Sociale Pascal Milo është ndalur në Kruj, nga ku premtoi se do t'i kërkojë qeverisë amnisti për faljen e kamatvonesave të energjisë elektrike. Qeverisë i kemi bërë thirrje që të falë kamatvonesat për energjinë elektrike. Janë njerëz të varfër. Janë njerëz që nuk mundi paguajnë. Duhet patjetër që të bëhet një amnisti e tillë, tu falen njerëzve sepse shumica e tyre janë të varfër, janë të papunë, edhe kjo u duhet pasaj të fundosen më keq. Ndërkohë, kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu në Prenjas u ka kërkuar votën qytetarëve për koalicionin e djathtë, duke thënë se ka ardhur koha për t'i thënë jo të keqës. A duhet pranojmë ne që Shqipëria të shkojë pafundësisht në drejtimin e gabuar, të një ekonomie gjithmonë në rënje, të papunësisë, të varfërisë, të mjerimit, të mungesë sigurisë? 21 qershori është dita ku ne duhet të frenojmë të keqen. Duhet të frenojmë papunësinë, duhet të frenojmë mjerimin, duhet të frenojmë pasigurinë dhe duhet patjetër me dashuri për njëri tjetrin të ndërtojmë të ardhmen duke votuar për njerëz të mirë. Për Skënder Gjinushin, Partia Socialdemokrate, e cila garon e vetme në këto zgjedhje, mbetet përfaqësuesja më dinjitose e të majtës. Tashmë PSD-ja ka qëndrimet e saja për shtetin ligjor, për luftën ndaj korrupsionit, për reformën administrative, për qëndrimin dhe vlerësimin ndaj militantëve dhe mbështetësve, për rritmet e zhvillimit, për ngritjen e institucioneve dhe për vlerësimin e trashëgimisë dhe vlerave